Diplomatë britanisë, francezë dhe gjermanisë lëshuan një deklaratë që përshkruan zhgënjim dhe shqetësim, pasi vërejtën me kujdes ndryshimet në tekstin e propozuar nga Irani në bisedimet për paktin bërthamor. Ndryshimet më dha janë kërkuar nga Irani, than zyrtarët në një deklaratë, duke shtuar se disa pika janë të papërshtatshme me marrëveshjen e vitit 2015. Teherani po ecë prapa nga pothuajse të gjitha kompromiset e vështira që u arritën pas disa muajsh pune të vështirë, shtuan ata. Diplomatët e tre vendeve europiane than se është e paqartë se si këto boshllëqe do të mbyllen në një kohë realiste. Ata than se delegacionet duhet të rikthehen në kryeqytetet e tyre për të vlerësuar situatën dhe të kërkojnë udhëzime përpara se të rimblidhen javën e ardhshme për të parë nëse boshllëqet mund të mbyllen apo jo. Më herët sekretari i shtetit Antony Blinken i tha Iranit se ka ende kohë që të kthehet në pajtim me marrëveshjen bërthamore me fuqitë botërore, pavarësisht retorikës së fundit. Raundi i fundit i bisedimeve mes Iranit dhe palëve të tjera në marrëveshjen bërthamore filloi më 28 nëntor pas problemeve 5 mujore me pjesëmarrjen indirekte të Shteteve të Bashkuara të Amerikës.